Krishtlindje në New York, nga poezitë e vështira të Kadares, nga të lloj poezisë që i shehet shojnë shtrembra, disa nga pyetjet që kam përzgjedhur për të dhënë ndonjë këshill apo shpjegim janë këto. Ç'lidhje të ketë viti i shkrimit të poezisë me atmosferën e saj? Cila të jetë lidhja e kësaj atmosfere me titullin? Që këtu janë dy pyetje, kjo duket qartë asi dhe që secila kërkon nga një përgjigje me vete gjithashtu, ha. Përfiturojeni vetëm përpara një ushtrimi matematike, e para punë që bëni, cila është? Të nxirrni të dhënat, elementet që të operoni pastaj me to. Cilat janë të dhënat në këtë pyetje? Viti i shkrimit të poezisë, titulli dhe atmosfera. Dhe pyetja na kërkon të gjejmë lidhjen midis tyre. Deri këtu kemi bërë punën e domosdoshme paraprake që duhet bëjmë me çdo pyetje, e kemi kuptuar atë. I mëshoj kësaj pune sa do kohë na haj, sepse pa nxjerr të dhënat, pa nxjerr elementet që na jep ndërkaq pyetja, pa marrë vesh se çfarë eksaktësisht na kërkon ajo, e kemi të pamundur të përgjigjemi saktë më tej. 2 nga 3 të dhënat janë lehtësisht të dukshme. Është titulli Krishtlindje në New York dhe viti i shkrimit të poezisë 97 që e shohim të shkruar në fund të saj. E dhëna e tretë është atmosfera që mbizotëron në këtë poezi. Kjo vërtet nuk na është dhënë në mënyrë të drejtë për drejtë, themi e zezë mbi të bardhë si titulli apo viti, por pas leximit të poezisë mund të arrijmë në përfundimin që është një atmosferë ankthi, pritje, zymtësie, pasigurie, humbje, brenge. Pasi kemi nxjerr këto të dhëna, po tani mund të merremi me atë çfarë na kërkon pyetja, të gjejmë lidhjen midis tyre. Kjo po që është punë pak më e vështirë dhe përveç një përgatitje dhe disa njohurive ndoshta edhe jashtë letrare, kërkon dhe pak intuit. Le të marrim fillimisht pyetjen e dytë, sepse është më e lehtë për të gjetur lidhjen mes elementeve. Atmosfera e poezisë ç'lidhje ka me titullin? Titulli na deklaron Krishtlindje, fest, gëzim, ndërsa atmosfera ne pam që ishte e zymtë, e ankthshme, me breng. E pra është e qartë se lidhja mes titullit dhe atmosferës të poezisë është kundërshtuese, ankthi, zymtësia e poezisë kundërshton atë çka na premton titulli, festën. Ndërsa për pjesën ose për pyetjen tjetër, ç'lidhje ka mes atmosferës të poezisë dhe vitit të shkrimit të saj, do të përqendrohemi tek viti i shkrimit 97. Për ne shqiptarët, thuajse për të gjithë pa përjashtim, 97 ka të njëjtin kuptim. Pasiguri, ankth, vrasje, frikë, kthim prapa, humbje. E pra duket qartë që atmosfera e poezisë dhe viti i shkrimit të saj shkojnë në unison. Thënë më thjesht, poezia e shkruar më 97-ën pasqyron pikërisht ankthin, frikën, zymtësinë e 97-ës. Deri këtu jemi të saktë, por po vazhduam më tej e dreqosëm. Dhe zakonisht këtë punë bëjmë. Vazhdojmë të themi që kjo poezi është shkruar për Shqipërinë në 97-ës, që pasqyron realitetin e Shqipërisë në 97-ës e tjera të tilla. Nuk kemi as Shqipëri dhe as shqiptar të 97-ës në këtë poezi. Kemi njeri, ose më mirë kemi racën njerëzore me dëshirën për të qenë hyjnore, me gjithë kuptimet simbolike të kësaj fjale. Racën njerëzore me shansin që ju dha për të qenë e tillë, për të qenë hyjnore dhe që e humbi vetë për shkak të mendje ngushtësisë, shpirtlikësisë të saj. Kemi brengën për këtë disfat që i shkaktuan vetes. Domethënë përfitojnë si mund të ketë ndodhur realisht. Kadareja diku jashtë duke ndjekur në televizor shpërblyenin dhe shkatrimin e Shqipërisë në 97-ën. E vuan atë dhe kjo brengët për verbërinë apo për absurditetin shqiptar përkthehet poetikisht në një breng për racën njerëzore në përgjithësi. Verbëria e cilës nuk është larg asaj shqiptare në momente të caktuara apo jo. Si thua, pra brenga për 97-ën shqiptare ka shërbyer si shkak për këtë poezi dhe vetëm kaq. I mëshoj kësaj dhe këmbëngul sepse po e kuptuam gabim këtë, do vazhdojmë të kërkojmë Shqipërinë dhe shqiptarët e 97-ës edhe në pyetjet e tjera dhe përjedhoj do të përgjigjemi gabim. Në gjithë pjesën e parë të poezisë ndihet një shqetësim. Cili është realisht shqetësimi? Kjo si pyetje provimi ka shumë mundësi të marrë një pikë. Në ç'lloj shqetësimi është ndron këtë shqetësim Kadareja, edhe përgjigjja e kësaj pyetje ka shumë mundësi të vlerësohet me një pikë, dhe si përcillet ky shqetësim në kuptimin me ç'detaje. Kjo pastaj në varësi të detajeve që kërkohen mund të marrë 1 deri 2 pikë. Pra, cili është realisht shqetësimi dhe si është ndorron Kadareja atë? Nëse keni lexuar mjaft Kadare, duhet keni vënë re që ai si poet, por edhe si prozator, ka një teknikë të tij specifike që e përdor shpesh, e përdor në shumë raste. Rrëfen ose përshkruan një situatë reale me të gjitha detajet e saj, dhe kësaj pastaj jep një kuptim të dytë, simbolik, poetik, etiketojeni si të doni. Që të marrim rastin konkret, në këtë poezi ose në këtë pjesë të parë të paktën të poezisë, ai jep një situatë krejtësisht reale, me njerëz që presin në aerodrom, me avion që vonohen për shkak të motit të keq, me radarët që përsëri për shkak të motit të keq vështirësohen të kapin informacionet, me njerëzit që shqetësohen sepse s'po udhtojnë dot, grave që u prishet makijazhi vënë që në mëngjes e tjera. E pra, këtë shqetësim të kësaj situate reale, ne shohim këtu të përkthyer poetikisht në një tjetër lloj shqetësimi, shqetësim nga mos kuptimi i asaj që ndodh në qiell. Diçka nuk shkon, dikush po mbyt dikë, ndoshta një puç qiellor, ernat që s'merren vesh. Dhe pastaj radarët, veshët apo sytë të toksorëve që janë të paaft të kapin e të na përcjellin atë që po ndodh që ta kuptojmë.
siç e shihni pra duke pasur parasysh këtë teknikë të kadaresu, kemi dhe përgjigje 2 nën pyetjeve të para. E sa për detajet që na kërkohet nga nën pyetja e tretë, të gjitha këto që thajmë ilustrua me detaje. Domethënë e papërcaktueshmja, diçka dikush ndoshta që na krijon atë idenë e paftësisë tonë për të kuptuar, ose më të drejtë për drejtat ne nuk dim asgjë, ne asgjë s'kuptojmë. Ku duket që gjithçka që mund të shërbejë si orë lidhëse me qiellin nuk funksionon. Pyetja është e thjeshtë sepse avionët përmenden në këtë pjesë të parë, ata ngrihen në qiell, pra na shkon mendja më njëherë që avionët janë një farë ure lidhëse me qiellin, po përderisa ata po vonojnë, pra ura nuk funksionon. Dhe këtu kujtojmë se jemi përgjigjur pyetjes. E keqja me këtë pyetje qëndron tek ajo gjithçka. Pra që nuk mund të mjaftojmë vetëm me avionët, por duhet të gjejmë të gjithë elementet e tjerë të mundshëm, pra elementet që mund të shërbejnë si ura dhe që nuk funksionojnë. Elementi i dytë që mund të na shkojë mendja se mund të konsiderohet si urë lidhëse me qiellin, pra që jep e merr me qiellin, është radari. Edhe ai është nervoz, nuk funksionon. Pra i përmbush kriteret për të qenë pjesë e përgjigjet. Deri këtu për mendimin tim janë elementet që gjenden lehtë, kurse elementi i tretë, për cilin vështirë se na shkon mendja më njëherë, besoj se janë rokaqiejt, qiell gërvishtësit, gradaqiellat. Rokaqiejt mund të shihen si një përpjekje e vogël, si një përpjekje në filles simbolike e njeriut për të qenë më afër qiellit, apo jo, pra si përpjekje e një ure me qiellin. Edhe ata përsëri janë të paqëndrueshëm, duket sikur do të ngrihen herë dhe do të na lënë këtu poshtë në baltë. Pra, edhe kjo përpjekje e ure nuk funksionon. Këtu po besoj se i kemi dhënë përgjigjen e plot pyetjes.